fëmija sot, Teuta, të duket të ambicioze dhe cilat mendon ti se janë ambicet e saj sot, në krahasim me rinin në kohën tënde, kur isha vetë? Kur krahasimin? Kur isha vetë? Dëgjoj, ndryshimi është goxha i madh, të drejtën, të të kthejmë kështu dhe përballë. Është i madh sepse janë dy epoka të ndryshme. Dhe janë dy epoka të ndryshme me rregulla dhe ligje të ndryshme, jo ligje të detyrueshme për tu, por rinia jon ishte tjetër gjë, ishte programuar në dëshira, nuk ishte në dëshirën tonë, pra ti doje të bëje diçka, por nuk mund ta bëje vetë, sepse ashtu ishte koha. Ti duhet shkoje në një universitet, aty ku ta nxirrnin të drejtën e studimit, ti shkoje në një vend pune, aty ku të emëronin, edhe për ata që nuk vazhdonin studimet e larta, vendet e punës ishin gjithmonë të përcaktuara nga shteti, ndërsa sot, në qoftë se ke një talent, në qoftë se ke një dëshirë, në qoftë se ke një vullnet, ti mund të shkosh dhe të zgjedhësh një degë që do. Sigurisht edhe të rinjtë e sotëm kanë shumë pengesa, sepse i hyn dhe gjërat të tjera, situata ekonomike, po nuk po hy aty. Dhe shoh që ata që me të vërtet kanë pasionin, vullnetin, dëshirën, këmbgulljen, i arrin. Pra jetojmë në një kohë mundësish më të mëdha. Pra kjo rinia sot më ka shumë të tepër mundësi. Se sa ne. Prandaj këtu qëndron dhe diferenca që mundësitë mëdha dhe hapësirat më të mëdha që ti të lundrosh në këto hapësira t'japin mundësinë që ti dhe të tregosh aftësitë tua. Nuk ishte thon kur që unë të doja dhe të kisha dëshirë që do të ndiqja atë fakultet që mua më doli. Unë nuk e kisha ëndër fakultetin ekonomik. Nuk kisha ëndër që të bëja atë punë, kisha tjetër gjë, por koha ishte e tillë që të kanalizonte dhe ti duhet të rije strikt aty profesioni. Sigurisht sot ti mund të mbarosh një universitet, por vazhdon dhe një punë tjetër, nuk është e thënë, por këtu është ndryshimi thelbësor. Absolutisht. Në fakt, ka një keq kuptim nga njerëz se kur flitet për rininë dhe kur përgjithsohet ngatrohet me rininë, që cila në përgjithësi është pjesë e mediave. Edhe duket sikur rinia sot ka interes vetëm për showbizin, për këto fusha të kulturës industrie. Por në fakt nuk është kështu si ndje apo jo? Po, edhe unë në fakt nuk doja ta trajtoja në një prizëm shumë bardhëzi, sepse ka disa gjëra që mendoj ndikojnë edhe prevalojnë dëshirën ku flasin për ambicien. Edhe duke marrë në konsiderat rrethanat në cilat të rinjt lindin, rriten, frymën me cilën rriten, edhe duhet ta theksojmë këtë që ne pretendojmë se po jetojmë në një kohë me liri mendimi, veprimi, po ne jetojmë një shoqëri më paragjykuese se kur. Do me thënë, sot masim fjallën 300 herë, sepse e gjem veten, do me thënë, në tabel shënjestër. Absolutisht, sepse ju jeni rinia e medjave sociale. Pikërisht. Edhe mënyrët s'ka ekzistuar, ky presion, le të themi, ishte shumë i reduktuar. Ka qenë ndaj në një formë tjetër, po jo në këto përmasa. Po, ky është element shumë i rëndësishëm, sepse ky ka të bëjë shumë gusht me të ndjerit i demotivuar apo i dekurajuar, sepse të duket sikur mund të bësh më të mirën, po prapë nuk do jesh i pëlqyeshëm për njerëzit, apo prapë njerëzit do kenë diçka çfarë të thonë për atë çfarë ti po bën. Edhe mendoj që kësaj i la shumë hapësirë media, mjetet komunikative, rrjetet sociale, televizioni, që në një farë mënyre jo rallë shohim që promovon antivlerat, edhe kjo po ngrihet në një kult madje. Kështu që unë e kam jetuar vete edhe me botimin e librave si eksperiencë më vete për të parë, mbasi për të testuar pak njerëzit në qasje me librat apo me edhe me aktivizmin politik, ke të bësh me një gjuhë shumë agresive të folurit, edhe njerëzit nuk të lënë as pak hapësirë që ti të mendosh ndryshe nga ata. Do me thënë, edhe kur ti nuk tenton fare, ti imponohesh me bindjet të tua, apo me mendimet të tua, prap ke një gjuhë mos pranimin në momentin që nuk përputhen mendimet të tua me të tyret.